Në një varrezë të vogël diku në Dibër, njerëzit tregojnë për një varr që qeshte po, qeshte, sa herë që dikush gënjente pranë tij. Askush nuk e dinte pse, derisa një ditë një burrë që kishte bërë shumë padrejtësi në jetë, vendosi të betohej aty për pafajësinë e vet. Ai ngriti dorën dhe tha me zë të fortë, Për këtë varr të shenjtë, unë s'kam faj. Por sapo e shqiptoi fjalinë, toka nën këmbët e tij u drodh, dhe nga varri doli një e qeshur e çarë, e thellë, aq e frikshme sa gjithë fshati e dëgjoi. Pas pak, një zë i rëndë u dëgjua nga toka, E di unë kush ke qenë. Burrit iu drodh trupi, ra përdhe dhe nuk foli më asnjëherë për atë ditë. Që atëherë, askush nuk guxon të afrohet e aq më pak të betohet pranë atij varri. Disa thonë se aty pushon një njeri i drejtë, që s'e duron gënjeshtrën as pas vdekjes, të tjerë besojnë se është vetë shpirti i së vërtetës që ndëshkon ata që luajnë me të. Dhe në netë të errëta, kur era fryn lehtë mes gurëve të ftohtë, thuhet se dëgjohet ende ajo e qeshur që të ngrin gjakun një e qeshur që të kujton se e vërteta, edhe kur varroset, nuk vdes kurrë.